Mushtishti, vend kjo që është bërë i njohur nga zërat e ëmbël të muzikës folklorike, po tërheq vëmendjen edhe këtë vit. Si të përmendit kjo fshat, me njerë na bjenë ndërmend Shkurte Fejza, Shyrete Beljuli, Remzia Osmani e shumë tjera. Duke i shëndruar besnike gjithmonë stilit të muzikës folklorike, ato nuk ndryshuan asnjëherë muzikën, duke u bërë ndër këngëtarët më të njohura të këtij zhanri. Janë këto motrat Mustafa, të njohura si bilbyllat të muzikës folklorike. Gjatë gjithë karierës shumë vjeçare që ato posedojnë, nuk kanë pas arsye pse të ndërrojnë gjinin muzikore. Ato, deri më tani, kanë publikuar shumë klipe dhe 20 albume. Pas një suksesit të madh, një dukuri tjetër i ndodhi ditë më parë. Një sondazh vjetor i cili realizohet nga domeni Google, sa i përket rajonit të Ballkanit, motrat Mustafa kanë hyrë në dhecën e më të kërkuarve në Google. Me thonë drejtën, fillimisht jam befasu me hyrën këtë sondazh, edhe pse e kemi kalu një vit pas vdekjes bashkëshortit të Safetës, Bujar Hotit në djerë. Dhe përton, na ka kalu një vit me shumë mërzi, me shumë stres, me një ndjenë shumë të keqe, me një mërzi shumë të madhe. Punën nuk e kemi ndalë, kemi punu, jo si herave tjera, nuk kemi marrë pjesas në gjirimet e vitit tri shumicën e rasteve. Po, ky lajm, qëtoj një fjallë, u ka një dritë në fund të nëllit, që përton, një ndjenje mirë, pas kësaj tragedie që kemi përjetu gjithë vitit. Ndoshta jo Amy Winehouse-in apo Selena Gomez-in, por arritën që t'i lënë pas Rihanën dhe Shakirën. U radhëtën të shtatat në kategorinë e fytyrave më të klikuara, e në pozitën e 5 në kategorinë e argëtimit. Sa i përket Shakirës, unë mendoj se ato janë këngëtare shumë të mëdha dhe ato i ndëngjojnë edhe gjitha kombësitë edhe kosovarët, edhe sërbët, edhe bosnjakët, edhe amerikanët, edhe zonja një popullsi më e gjon, ma... Na jemi një popull ma i vogël, kështu që pak jam befasu me këtë sondazh, po ndjen shumë e mirë, shumë e mirë. E fushia e internetit ka kapluar këdo, edhe motrat Mustafa janë përdoruesit e internetit. Me thonë drejten, jo, kështu bashkë detalisht jo, edhe pse hymë nga njëherë në Google edhe i shikoj këngët tona, edhe këngët e kolegëve tjerë, e shoh që ka shumë interesim, shumë klikime, e i falendoj gjithë ata që kanë klikuar. Këngët që ishin pjesë e këtij sondazhi nuk i përkesin vetëm muzikës popullore, zhanri i tyre ishte i lloj-llojshëm. Ka qenë balada, shpirti tim, kanë qenë disa këngë me motrat Potpuri, konga e manastirit që ajo është kliku shumë, por gjithmonë këngët e tona janë kliku. Është evidente që muzika popullore konsumohet më shumë tek ne se kudo, e për të arritur pëlqimin e fansave, duhet të kesh një të veçantë. Kur vjen puna të cicerojnë, ato me njerë të gjitha tokë bëjnë atë që duhet bërë. Ndoshta kjo mund të jetë një prej arsyeve që kanë marrë atë shumë klikime. Na dy motrat e kemi një karakteristikë të veçantë të këngëtarëve të tjerë, sepse gjithmonë kemi kënuar duet, kemi kënuar me dy zanore, kemi pas një stil shumë të veçantë të tjerëve. Edhe fatmirësisht ky stil u pëlqen shumë. Nështë është një karakteristikë tjetër që kemi dalë edhe me 6 motrat në një portfoli, edhe ka qenë diçka më ndryshe edhe o përqyshëm. Bilbilan nga Mushtishti, sa i përket bashkëpunimeve që mund t'ja usjellë Google, shprehen jo shumë të interesuara, madje din edhe të refuzojnë. Qëka nëse pas këti zëndajë ju kërkën në Rihanna ose Shakira në po duet me ju? Ja, së pranuin në përqyshë. Po shiko, na, kur të krasësh një farë, na kemi krejt një stil tjetër, ato kanë krejt një stil tjetër, kështu që nuk e di, nashta, mjelën kohës. Që ti kesh fansat afer, duhet të bësh pun të lashme, e motrat Mustafa premtojnë që dhe të jenë edhe mëtej afer tyre. Para 3-4 dite është lëshu në shqitje albumi i fundi që kemi bët 6 motrat. Kjo ka qenë kontraktu me një vit për para, e vetëmja Potpuri është kemi marrë pjesë si vjetë për vitin e ri, e ka Arboni Gjilani, që zakonisht nga me produksione
këtu binda që kontet tona janë kliku shumë për shkak se gjithmonë produksionet kemi punu me vitet tona, dhe më thonë ka 15 vite që punoj me albumin, edhe gjithmonë ka qenë edhe ai kënaqur me shitjen e albumeve, e si vjetë kemi vetëm një potpuri 6 motrat me njëjtat kongë, thja, dosmave, ka kongë shumë të mira. Kurse, urimet për fiestat e fund vitit dhe për emisionin ton nuk munguan as kësaj here. Ato, për 2012-ën, shpresojnë të jem prap në këtë dheqe. Une edhe për fund ju falendrej dhe në emën Safetes. Emisionin e ju e kam pas rasin në përcjel disa herë, kur jam e lirë në shpi zakonisht e pres me padurim, emisionin prive, edhe ju rej shumë suksese. Jeni shumë një emisionit që lumë, ju jep një hapsirë gjithë artistve me tregu diçka për vetë vete. Faleminderit nga zemra që keni ardhur dhe keni gjetë kohë në marrën pyetje. Faleminderit shumë. Para lajmërojnë përsëri potpuri ku do të jenë prezente të gjitha motrat.